vjetra të krishterë të strehuar në kishën e familjes së shenjtë në Gaz. Umblodhen për të marrë pjesë në meshën e së premtës së mirë. Rreth 600 njerëz jetojnë në kompleksin e kishës, ku kanë kërkuar strehim pas shpërthimit të luftës Izrael-Hamas më 7 tetor, ta drejtori i strehjes së kishës George Antoine. Ne përballemi me frikën e përditshme të bombardimeve të Izraelit dhe snajperëve. Ne gjithashtu përballemi me urinë që ekziston në vend, tha ai. Sipas raportit ndërkombëtar të Lirisë Fetare të Departamentit të Shtetit për vitin 2022, rreth 1300 të krishterë jetonin në Gaz dhe rreth 50.000 palestinesë të krishterë jetojnë në Bregun Perëndimor dhe Jerusalem. Ndërkohë, forcat ajrore të Shteteve të Bashkuara kryen operacione ajrore nga një vend i pazbuluar mbi Gaz të premten. Operacionet amerikane përfshin aeroplan C-17 dhe personel me ekspertizë nga baza e përbashkët Charleston e Karolinës e Jugut për të përshpejtuar shpërndarjen e ndihmave për civilit të prekur nga konflikti vazhdueshëm në Gaz. Shtetet e Bashkuara kanë kryer 18 misione të kombinuara ajrore që nga 2 marsi për të ndihmuar popullsinë civile në Gaz. Ndërkaq Izraeli ka vazhduar me ofenzivën kundër grupit militant palestinez Hamas, të cilin Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian e kanë përcaktuar si organizat terroriste. Imazhet e publikuara nga ushtria izraelite sot thuhet se tregojnë atë që ushtria izraelite i përshkroi si sulme ndaj objektivave të Hamasit në Gaz. Ushtria i përshkroi objektivat si infrastrukturë që përdoren nga Hamasi dhe një hyrje tuneli. Izraeli thot se ka në shënjestër militantët të Hamasit që përdorin ndërtesat civile duke përfshirë bloqe apartamentesh dhe spitale. Hamasi i mohon këto akuza. Lufta shpërtheu më 7 tetor pasi militantët e Hamasit sulmuan Izraelin dhe vran 1200 njerëz dhe kapën 253 pengje sipas të dhënave izraelite. Izraeli është kundërpërgjigjur duke nisur një sulm ajror dhe toksor ndaj Hamasit në rripin e Gazës që, sipas të dhënave të pakonfirmuara në mënyrë të pavarur të autoriteteve shëndetësore të Hamasit, ka vrarë më shumë se 32.000 njerëz.